Cum po për loj, kjo s'osht s'kam pëlqen. Amo e ka kalzu që ka për loj. Amo, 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 s'kam pëlqen, amo kur ta përqafoj në dina mirë. Unë respektoj, unë respektoj, jem të lujt më vlo. S'kam pëlqen, më në përqen, po kur ta përqafoj në dina mirë. Asë është me pëlqen, kur ta përqafoj, do me thonë përqafime, lëllatimet e tjas, mi pëlqen. Jo, mu s'u pëlqen kiri. Me edhe Maxës shumë ti e të ronë këndërshtime dhe ti me vetë. A jam të ta gjuj ty, jo. Skot kiri që në qëmë se e pranon. Qa ke dosh me bote loj me më qitë mu për vetës? O, nuk qesh për vetës, o me. Këtë loj me zgabas me njës me mozët. O, nuk, o, i marë. Da, tranona. O, ti, ti mund është mu tranu, mund është mu tranu. Në të në që jam afru me kinin, unë e kumë ndje me kohë për qove. A ndje në dinarë me kohë në jam. Regull mëra, a ndje. E ndje, a ditë e kush e ndje. Unë e të mirë për ty, që ka që ti. Mirë mëra. Njësrit, unë ja kumë njës, qa falë, me ki, i thashat për qërë albjurë, dhe jam fëtë u për tonë. E po, është një rast, më duke të rënë, më më ka rajtë të burë. E kam pizat. A paktën, se se pranon? Qa se pranon? Se pranon një që e pëlqen ketë kur të levaton edhe për qovë kur të unë dina mirë. Allah, kësi bukuria, lëm një bukuria. Po pranoj e mëzdila të me thonë, mëzdila të me thonë. Hajde, që e mund ke provoku? Një kombinim që shtu e kësha, po. Se nga s'kjo të pja. E këtë, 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 e jam një mirë mërë burë. Jënë di mirë mërë burë. Jam një mirë, jam shku e kumë kohë për qofërë. Mo mërgjën, përgjën, përgjën, i ka kalëzun që e kohë lojë dhe kjo e ka pa nuk dohën, jo kej bojmë dhe. I ka thon që e kohë lojë, bërë që është rinjë shtratë. Ata thonë, po i ka kalëzun, kjo në pas. Kjo në shumë brejë. A me e kam lojë në dina mirë kërta përqafoj? Në dina mirë, a me e kam lojë, e kam lojë, e mund dina mirë kërta përqafoj, kërë në regullë. A me me të përqafoj, a mu pëse pashtë e kje në dinë mirë, pëse s'pe në dinë të kastrioti? Se e kam lojë, e kam lojë, e kam spjegu, ke shka urben të full që me të mdeja për me namlen. Atër e pëlqen, e pëlqen të të kur të përqafoj, dhe e pëlqen. Nina mirë, e pëlqen, të pëlqen. Kodallën, bërnik. Hajde, spjegu ma dalimin ti mu mazi. Po kja është i qare, po është i jetë vlo, njëre veç mësë me kuptu. A mësë ko ku të keqen që mëse të thot kjo kam vëqen. Shpre, mësë të të ku marrë me lujt. Ku marrë me lujt. Po, për qafimi edhe shkrujnja të kanë dalim. E ty i krasuva, tu të dhuma zi. Unë i këmë botë shkrujnja, a më unë kur se kësha pranu një femë në shtatë. Po, se kësha pranu. Po, se unë se kësha pranu se unë si tipi, unë se pranoj. Unë se pranoj e ma. Po, në regull dhe. Ta kom qëmë i të tyres, se ta kom qëtë me njërën tjetër. Qa ki të gjithë gjithë? Shka ki gjithë, shka ki botë? Lu, a ke të nësë shë ujnë fëtyrës ta këmë gjithë? Edhe shka ki botë? Së më ka duke ma interesantë se sa më të afru të shtrotin. A më interesantë? Tupi, me kinin, ja kësha gjithë në verë, vëqë bëjmë nga qëtë djojnë. Ma mirë, ma mirë, ma mirë të lejoj me mljok, ma mirë të lejoj ti me mljok fëtyrë, se sa më arë më mushtri nga të. Qysh? Ma mirë të lejoj ti me mljok në fëtyrë, se sa më arë më mushtri nga të. Ty së pranoj. Po, në të kumë shtrin gatë pramë që ato? Në shtrato puna, gatë tjede që do mu ke ule ofer. Veç pak, me flejt me mu, a ke flejt? A ke flejt me to? Veç pak, a ke flejt me to? Po ty për musu të mani. A ke flejt me to? Në regullina. Do me thonë jenë di mirë ke flejt me to. Me musu më flejt, me musu më flejt, se më shama së të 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 Në regullena, po mos hajde këtu edhe me bulloj, edhe me bulloj, edhe e pëlqen edhe thot se pëlqen. Po nësë më pëlqen, më më të këtu një qëne, më pëlqen si ti be, nuk jatë du një pjolli që në zamër e ku t'i kanë tirë. Po në kërë, më me kuajtë në atë, e normal. A për e të mërë, se për e mërë në kërë, se për e mërë në kërë. Për ka e dhëtë? Për shumë t'ilë që shumë i banë dhe sara t'ilë. Aaaa... Dhe me thonë, s'ja gjuna ti, s'ja gjuna ti për shkën e për qovë dhe shkën e për qovë. Asi t'ja gjuna. Kanik se në nërë. Nuk e di për shka, unë po du me di. Unë po du me di për shka e t'ja bo. Sa shpetia e t'ja bo për i natë. Atër e pëlqen, e pëlqen kur di e shmirë. Asë shkoj me Nikin, me Nikin e kemë, dhe shpak, e kopi përqofen që se Nina mirë, edhe me këto kopi përqofen që se Nina mirë, edhe ty t'ka përqofen se për ty unë e të mirë.
Ai cuptat? Dhe më tonë që ty s'na pëlqen, unë s'na pëlqen që s'kollu mas ti. Po ke puna me të përqafë? Ke puna me të përqafë, unë e të mirë. Lecet! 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 Shtroti, shtroti, unë jënë shtrat, unë jënë shtrat. Kam ndrejtuat shtu me që fjallori s'kam shka komentoj. Lecet! Gjetë më vërra, që shpikë? Me po lovin kështu, a se ke kësë pak, unë do më të kuqe veç që anë foli, që aty ke edhe antigona.